Çdo tokë banesë duhet të jetë e regjistruar në kadastër. Po nëse nuk është e regjistruar, çka do të thotë kjo për pronarin? A mundet me shit, me ndërtu? Zakonisht tokat të gjitha janë me fleta poseduse, edhe nëse janë mundën e kona ashta të moçme në emër të babgjyshit, që na zakonisht nuk i rrim gati në aspekt dokumentacionit, po ato janë. Problemi ma i madh është te pjesa e ndërtimit, që realisht komuna nuk hec shumë, po as ndërtues ka raste që nuk i përmbushin kriteret e veta, edhe qaj objekt mundet me met nashta për dhjetra vite pa u bo pranimi teknik i atij objekti. Pasojat ma të mëdha janë që nëse një banore e cili e ka ble një banesë aty me një para kontrat më hershme notariale ose me një kontratë ndërtuese, që ka raste edhe të tilla që para 10 viteve nuk ka pas as notera, me qatë kontratë ekziston hale, do me thonë, nuk ka mundësi një kontratë noterit m'ja bo nëse dëshiron me e shit. Për shkak që noterat sot i bojnë vetëm një para kontratë notariale, deri sa të bëhet pranimi teknik. Kur bëhet pranimi teknik, atëherë duhet me shku me bo kontratën finale, ose po mendoj, nëse është në qatë situatë ku nuk ka hiç pranim teknik, rasti ma i keq që është për me shku me bo një kontratë marrëveshje interne të një avokat, po ajo është, që thojnë në thojza, pak një farë rreziku mundet me kanë, për shkak që kurdo që bëhet pranimi teknik i qasaj prone, ti dush me lut atë ndërtuesin ose qatë pronarin për cilin te ke ble: "Hajde përkthema pronën te noteri." Do me thonë, mundet me konë një problem shtesë në të ardhmen, gja që po mendoj është shumë e rëndësishme me ditë mas pari prej kujna pe blen, a paraqet rrezik, jo as paraqet. Nëse e blen prej një pronari, po supozojmë që është ka integritet, ka background të mirë, ka familje të kalune, po mendoj të mirë, mendoj që rreziku i tillë nuk ekziston, përveç që ka njëherë ndodh vakia ndeshesh me dikën që ki shumë informata rreth atij personi, atëherë mendoj që ma mirë është ndoshta mos me ble një pronë me kontratë të avokatit, se sa me hi një obligim tillë që prap mas një kohe dush me lut, me thonë: "Hajde bëma kontratën e noterit."